A mund të ndihmoj kapja e karbonit për të ftuar ngrohjen globale? Fabrika është ndërtuar nga kompania zveçerane Klimworks dhe përdor teknologjinë e kompanije tjetër islandeze të quajtur Carbfix. Kemi një kuti me material filtri që tërheq CO2-shin. Kjo do të thotë se kur fryhet ajër përmes kolektorit, dioksidi i karbonit ngjitet në materialin e filtrit. Kur materiali i filtrit është ngopur, ndalojmë mbyllin kutin dhe fillojmë ta ngrojmë me nxehtësi të ulët deri në 38 gradë. Ndërsa e bëjmë këtë, CO2-shi çlirohet nga materiali i filtrit dhe mund të pompohet jashtë kolektorit, thot Natalie Casas, drejtuese e punës kërkimore në kompaninë Climeworks. Procesi fillon nga e para, pasi është pastruar materiali i filtrit duke mbledhur dioksidin e karbonit. Ngrohja për të krijuar dioksid të shkallës së lartë, i cili futet në shkëmbit e bazik të bazaltit, harxhon energji që sigurohet nga burime të rinovueshme. Jemi të përkushtuar përdorimit vetëm të energjisë rinovueshme, pra kështu mund të vendosim në shkëmbit e bazaltit CO2 në mënyrë të lëngshme, i cili më vonë ngrin edhe kthehet në mineralë.